Ato erdhën në Shqipëri nga ish Çekoslovakia dhe prej gati gjysmë shekulli janë akoma në gjendje të mirë pune, duke thyer kështu një rekord rajonal dhe madje evropian. Themi kështu, pasi përjashtos Shqipërinë, të gjitha vendet e rajonit i kanë rinovuar lokomotivat dhe vagonet, duke na lënë të fundit për sa i përket konkurrencës. Por, nëse qeveria merr një notë jo kaluese për sa i përket mungesës së investimeve në sektorin hekurdhor, këta njerëz me duar të arta janë ata që meritojnë vlerësimin maksimal, pasi fal punës së tyre, këto lokomotiva janë bërë të pavdekshme. Bëhet fjalë për lokomotivat e tipit ÇKD-669, të cilat vazhdojnë të transportojnë njerëz dhe mallëra në për transete amortizuara të hekurudhës shqiptare. Gjendet mirë, gjendet pune. Falmundit dhe përkushtimit të stafit tuaj. Po pa tjetër, pa tjetër. Të oficinës dhe të mirëmajtjes të mashinisa dhe ndimësa. Sa mund duhet që pas 3 dekadave jetë që kam bërë mira kilometra, këto t'jen ende në gjendje pune? Qëfar duhet? Duhem pjesë këmbimi dhe riparimi t'jetë korrekt, t'jetë si mas standardeve, si mas shërbime që bën në bazë mekanike. Në qovë sa do bëtë shërbimi regut, dhe këto nuk kanë asiloj probleme. Këto lokomotivat të prodhimit qek janë ende të forta? Janë të forta. Janë shumë të mira. Pak në për ne kanë dhënë rezultat. Mund thuhet pavdekshme? Pavdekshme, pavdekshme. Shpejtësia mesatare e trenave në Shqipëri? 55-60. Kilometra në orë? Kilometra në orë. Pra, ende ruajnë gati të njëjtat parametra si në kohën e prodhimit? Lokomotivat po. Ruajnë, mbas riparimit ruajnë parametrat. Po për pjesë këmbimi, sa e vështirë është, pasi nuk besoj që fabrikat në Çeki prodhojnë ende pjesë këmbimi? Kjo është pak e vështirë, duhet të kërkosh që të gjesh. Zoti Selim, e keni nisur karrierën tuaj si mashinist me këtë lokomotivë të prodhimit çek dhe ende po e mbyllni me të njëjtat lokomotiva. Janë të forta, është puna juaj që i mirëmbani. Cili është sekreti i jetëgjatësisë së këtyre lokomotivave? Për mua, lokomotivat janë goxha të mira, janë përshtatur kushteve të vendit tonë. Prodhimi me fjalë çek ishte goxha i mirë për punën që bënin në vendin tonë. E dyta është se baza mekanike dhe qoftë dhe personeli kanë bërë gjithçka t'i mbani në gjendje të mirë këto lokomotiva, me natyrisht brenda mundësive, se duke u shtrënguar pjesët e këmbimit, mungesë të tyre, megjithatë deri sot kanë ecur mbar dhe kanë qenë tamam për vendin tonë, shumë përshtatshme ÇKD të Çeki. Edhe për sa vite tjera këto lloj lokomotivash mund të ecin mbi shinat shqiptare? Në kjo varet faktikisht se me sa di unë fabrika çeke i ka mbyll këtë lloj prodhimi. Nëse do vinë pjesë këmbimi, që gjë e natyrshme për kapitalet, e shtyn. Këto janë lokomotiva të pavdekshme për mua nëse do ekzistojnë pjesë këmbimi. Nëse nuk do vinë pjesë këmbimi, dal nga dal dhe këto laj thaj do mbarojnë si lokomotiva. Do shta një të nesërmen kur Shqipëria të ketë trena elektrik mund t'jenë për turizm këto lokomotiva diesel? Nuk besoj, këto janë lokomotiva të fuqishme, po që për turizm kanë qenë në bazë avulloret, nuk e di ekziston, ma më duket ato janë për turizm, avulloret e vjetra, ne i rujtëm për ca vjetë, por nuk e di më duket janë shitur për skrap, ato ishin për turizm, këto janë lokomotiva pune dhe te për të përstashme për vendin tonë. Në Çekin e sotme, të tilla lokomotiva nuk prodhohen më që prej vitit 1990, ndaj sfida e madhe e mirëmbajtjes së tyre është gjetja e pjesëve të këmbimit. Këto mjete, prodhime të viteve 1968-1980 u ble në kohën e ishkampit socialist. Këta njerëz të përkushtuar janë ata të cilët janë të aftë të mbajnë në gjendje pune lokomotivat më të vjetra të kontinentit.